Të mërkurën 19 korikut, qeveria miratoi marrëveshjen zbatuese për zbatimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut për transferimin e personave të dënuar. Baza e kësaj marrëveshje janë parimet e humanizmit, të riintegrimit dhe risocializimit të të dënuarve shqiptar në shoqërinë shqiptare. Kjo marrëveshje pason marrëveshjen e vitit 2021, që është ratifikuar në kuvendin e Shqipërisë, po ashtu edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Dua të jem i qartë për opinionin publik. Dhe dua të marr kohën e nevojshme për të sqaruar detajet kryesore të kësaj marrëveshje. E para, kjo marrëveshje ka si bazë dhënien e pëlqimit të personave të dënuar në Mbretërinë e Bashkuar, të cilët dëshirojnë që të vinë të avuajnë pjesën e mbetur të dënimit në Shqipëri, në institucionet tona të ekzekutimit të vendime penale, pranë familjarve dhe familjeve të tyre. Së dyti, në zinxhirin e institucioneve që përfshihen në këtë proces sipas kësaj marrëveshje, përveç Ministrisë Drejtësisë dhe Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve dhe homologëve tanë në Britani, është edhe Gjykata Shqiptare, e cila do të bëjë njohjen dhe konvertimin e dënimit të dhënë nga gjykatat britanike për çdo të dënuar sipas legjislacionit shqiptar për të gjitha efektet e vendimeve të dhëna nga drejtësia britanike. Nuk do të ketë shmangje nga dënimi për asnjë person që transferohet nga Britania në Shqipëri. E treta, dhe që është shumë e rëndësishme, ka të bëjë me faktin se këto të dënuar nuk do të vinë të gjithë për një herë. Ky proces do të kondicionohet nga vendimet e konvertimit dhe të njohjes që do të bëjnë gjykatat shqiptare, por dhe nga kapacitetet e lira që ne do të kemi në institucionet tona të vuajtjes së dënimit. Po, për efekt të zbatimit kësaj marrëveshje, sa i takon efekteve financiare, pavarësisht se gjykatat shqiptare mund të japin këto vendime individuale në kohë të ndryshme, ne kemi rënë dakord me palën britanike që ata do të vinë në grup. Dhe sa po të vi grupi i parë, qeveria shqiptare do të marrë, pra autoritetet e burgjeve do të marrin, le të themi, pagesat për grupin e parë të dënuarve që do të transferohen, e më pas Ministria e Drejtësisë do t'i hapë rrugë grupit tjetër, gjithmonë në varësi të vendimeve që do t'japin gjykatat shqiptare. Dua të sqaroj opinionin publik se pjesë e kësaj marrëveshje janë të dënuarit shqiptar që japin pëlqimin për të ardhur në Shqipëri, por marrëveshja parashikon si rast përjashtimor edhe mosdhënien e pëlqimit. Dhe janë ato raste kur drejtësia britanike, përveç dënimit me burgim, ka shqiptuar edhe si dënim dëbimin nga Britania e Madhe. Në këto raste, si pas kësaj marrëveshje, autoritetet britanike mundot që t'i përcjellin autoriteteve shqiptare njohjen dhe konvertimin e dënimit edhe pa pëlqimin e dënuar. Dhe kjo është e shprehur edhe në marrëveshjen e 2021, por edhe në marrëveshjen që ne kemi arritur në maj të vitit 2023 dhe që tashmë është dokument zyrtar dhe i aksesueshëm për publikun pasi është botuar dhe në fletore zyrtare.